Ethet e play-offit të Kupës së Botës 2026 kanë filluar të ndihen në Shqipëri. Kombëtarja e futbollit luan më 26 mars kundër Polonisë në Varshavë dhe një fitore në ndeshjen teke do t'u jepte dijenve të Silvinjos një shans për të kërkuar fazën finale të Kupës së Botës, teksa do të ngjeni përballë fituesin e çiftit Ukrainë-Suedi. Kur na ndajnë 12 ditë nga dueli decisiv për ëndrrën amerikane, mësohet se kombëtarja e Shqipërisë do të luajë në Varshavë me uniformën e dytë atë të zezë. Të shumtë kanë qenë ata që kanë lidhur këtë me disa ndeshje historike që kanë shënjuar sukseset e kombëtares së Shqipërisë në dy fazat finale të europianëve ku edhe ka marrë pjesë. Për shkak se Polonia është pritse dhe fanella e tyre e parë është e bardhë me më shumë nuanca të kuqe, UEFA duket se u ka bërë me dije drejtuesve të Federatës Shqiptare të Futbollit se Shqipëria nuk mund të përdorë uniformën e parë, atë kuqezi apo dhe atë të bardhë. Me 2 nga 3 mundësitë e djegura, tanët në Varshavë do të luajnë me fanellën e transfertave atë të zezë. Pak ditë më parë, Federata Shqiptare e Futbollit prezantoi fanellat e reja për këtë sezon, teksa uniforma e zezë kishte një detaj të veçantë, ishte rrethuar me shumë lule zambaku, simbol që ndodhet edhe në përkrenaren e heroit ton kombëtar. Gjergj Kastrioti Skënderbeu është një lule që tradicionalisht përfaqëson fisnikërinë dhe nderin. Prej më shumë se 10 vitesh kombëtarja ka pasur fat fanellën e zezë, duke bërë disa nga arritjet më të rëndësishme e veshur me të në fushë. Në vitin 2015 me uniformën e zezë, Shqipëria fitoi një transfer ndaj Armenisë 0-3, duke siguruar kualifikimin e parë historik në një kampionat evropian, atë Francë 2016. Në Euro 2016 fitoria e vetme ndaj Rumanisë 1-0 u arrit po me fanellën e zezë me golin e Armando Sadikut. Më vonë në Moldavi në shifrat 1-1 u sigurua kualifikimi dytë historik për Europian në vitin 2024, e luajtur nga kombëtarja shqiptare sërish me fanellën e zezë. Në Euro 2024 barazimi 2-2 kundër Kroacisë ishte një tjetër moment i veçantë, teksa kombëtarja ishte gjithashtu e veshur me uniformën e zezë.